Letës dilim të amik të ushtëri. Në të kërqi në MC jepen AB baras 12 cm, BC baras 10 cm dhe AC baras 8 cm. Një funksione trigonometrike të këndi tafë. Të këndi. A. Pra, në është edhe në këtë të kërqi A, B, C. Në këtë në janë edhe në AB janë 12 cm. 12 cm, BC-ja 10 cm, 10 cm, dhe AC-ja 8, AC-ja 8 cm. Duam të gjejmë funksionet trigonometrike të kënditakën, ja, është këtu, duam të gjejmë funksionet trigonometrike, pra sinusin e kënditakë, kosinusin e kënditakë, tangentin dhe kotangentin të kënditakë. Atëre, shtojmë BC-n e shtojmë me atë vogël. Me që ndodhe të balë kulmit AM-a. AC-n e shtojmë me B vogël. Dërsa AB-n do të shtojmë me C. Me shtojmë se të vogël. Atere, pra ne janë dhe A barës 10 cm. Tjetër, B barës 8 cm. B barës 8 cm dhe C barës 12 cm. Gjeni funksione trigonometrike të këndita. Shnojmë masën e këndita me alfa. Masa e këndita e shnojmë me alfa. Dhe duham të gjejmë funksione trigonometrike të këndita. Pra, duham të gjejmë pra. Kosinusin e këndit alfa, sinusin e këndit alfa, tangentin e këndit alfa, dhe kotangentin e këndit alfa. Pra, këto duan të gjejmë. Tani, nisëm nga kjo e para, kosinusin e këndit alfa. Nisëm nga teorema e kosinusit. Dihet që në çdo trekëndësh, katrori i njërës brinjë është i barabartë me shumën e katrorëve të dy brinjëve të tjera, minus dy fishin e prodhimit këtyre dy brinjëve me kosinusin e këndit ndërmjet tyre. Kjo është ajo që quhet teorema e kosinusit. Ose ndryshe, ta shkruajmë kështu. A katrori, pra katrori i njërës brinjë, është i barabartë me shumën e katrorëve të dy brinjëve të tjera, do të dhënë B4 plus C4. Minus pasaj, dy fishin e prodhimit të këtyre dy brinjve, pra B-s dhe C-s, dhe kosinus i këndit dhe mjetë tyre, kosinus i alfës. Që këtu, mund me prëmë kështu, tani këte, minus 2 BC, kosinus alfa e kalojmë në anë majtë, nërsa A4-in e kalojmë në anë djathë të barazimit, dhe do kemë, duke ndruar edhe shenjat, kjo që është minus 2 BC, kosinus alfa, do me i 2 BC, kosinus alfa, baraz, këte në anë djathë do kemi, B4-or plus C4-or, këto që janë, pasaj kalojmë kjo minus A4-or. Pjestojmë dy anët me 2 BC dhe gjejmë që kosinus alfa është B4 plus C4 minus A4 përmbi 2 BC. Pra, kjo është një formullë që na jep kosinusin e këndit kur njohim të trija brinjët e ti, kosinusin e këndit alfa. Në një të mënyrë si kjo në mund gjejmë dhe kosinusin e këndit beta. Kosinusin e këndit beta do tjetë A4 plus C4 minus B4 përmi 2 AC. Kështu do mund gjim dhe kosinusin e këndit gama. Mirë, jemi këtu tani. Pra kosinus alfa bazë B4 plus C4 minus A4 përmi 2 BC. Zëzojmë me që këto i kemi të dhena edhe gjim kosinus alfa. Ja po kalloj këtu për gjithu kosinus alfa. Atere kosinus alfa bazë. B4, do më të thënë 8 në 4, plus C4, 12, në 4, minus
La katrori dhjet, në katror. Për bi 2 herë. BC, në më dhe 8 herë 12. Barës. Kërë e më të veprime, 8 në katror, në të 8 herë 8, 8 herë 8 me 64, plus 12 në katror, pra 12 herë 12 që bën 124, edhe minus 10 në 4 orë, 10 e 10, 100. Për mbi, këtu nuk po i kryem, 2 e 8 e 12 për lem, base nga bëllë në një thjesht tim. Maras edhe një. Bëjmë këto në parë, 124 minus 100. Atër e 64 plus 124 minus 100 bëjmë 24. Përmbi 2 e 8 e 12. 64 plus 24 bëjnë 108. 4 e 4 e 8, 6 e 4 e 10. 108. Përmbi 2 e 8 e 12. Marës, të ne mund t'i shtojmë 108 me 200. Edhe këtu dhe 54. 108, 5 për 2, 54, dhe sa të një. Atër e meti 54, mi 8 e 12. Edhe njerë, kosinus alfa barës. Të ne mund t'jeshtojmë 54 dhe 12, mund t'jeshtojmë me 6. 54 pjesim për 6, me 9. Sepse 9 e 6, me 54. Kurse 12 pjesim për 6, me 2. Atër e doli 9, mi 8 e 2. 9, mi 8 e 2. Ose ndryshe, 9 mbi 16. Bi 9 mbi 16. Gjetëm kështu, kosinusin e këndi të alfa. Kosinus alfa, në doli 9 mbi 16. Në rëndjejmë këto të tjera, të rëndjejmë sinus alfa. Dime formule themelore të trigonometrisë, sinus në 4 orë alfa plus në kosinus në 4 orë alfa është e barabartë me një. Tani, kosinusin e dimne, mund gjejmë sinus. Bëjmë zësime të tu, sinus në 4 orë alfa plus 96 atë e gjitha në 4 orë, barës me një. Edhe njerë, sinus në 4 orë alfa, plus 9 në 4 orë, bënë 81. 81, 16, 16 e 16, bënë 256. Baras me një. Ose sinus në 4 orë alfa, baras një, minus 81, bi 256. Edhe njerë vazhdojmë sinus në 4 orë alfa, barës. Këtë njeshi mund të shojmë 256 mi 256. Minus këtë e lepë 81 mi 256. Sinus në 4 orë alfa, barës. 6 që një 5, 25 hiq 8, sa bëllë, 25 minus 8, 17, pa, 17. Bi 256. Bi 256. Atër e vetë sinus alfa, baras me rejnë 4 ore, 175 mi 256. 175 a mund të shkruhet 25 her 7. Në përshojmë 25 her 7. 7 her 5, 35. 7 her 2, 14. 3, 17, po. Atere, sinus alfa, baras.
Kjo ndarëkshu, rënja e 25 erë 7 për mbi rënja 256. E del 5 rënja 7 mbi 16. Faj del sinusale. 5 rënja 7 mbi 16. Mirë, pasur e ndojnë dhe këtu, tani, gjimë tangentarë. Bje tje tangentarë, është, sinus alfa, mbi kosinus alfa. Ose barës. Sinus alfa në gjetën 5 rënje 7 mbi 16, Cosinus alfa ne kemi 9 mbi 16. 16 mbi 16 atje shtohet, dhe del 5 rënje 7 mbi 9. Pra ka i del tangent alfa. Ko tangent alfa është i anasjellti i tangent alfës? Ko tangent alfa është i 1 mbi tangent alfa? Ja në si e t'i kësaj, pra është 9 mbi 5 rënje 7. Ose, shumëzojmë me rënje 7 lartë dhe poshtë, edhe kemi 9 rënje 7 mbi 5 rënje 7. 5 rënje 7, 35. Ka qëllim, përfundimisht dhe, po të nge parë, 9 rënje 7 mbi 35. Ka që pra në lidhje me këtu shtrim.